lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lerek Sylmeta. Kryetari i Partisë së Drejtësisë kërkon që të votohet demarkacioni me malin e zi. Ambasadori grek Delaui është shprehur se shoqëria civile është baza luftimit të terrorizmit. Komuna Prishtinës mbyll për mungesë kontratë qendrën e përkujdesjes së nënës së fëmijës që drejtohet nga Flora Provina. Rifadia Canolli me vajzën e saj mbieton vetëm me 35 euro në muaj. Kërkojmë ndjesë për një gabim teknik që kishim në këtë edicion të lajmeve. Dërsa ne vazhdojmë edicionin me informacionet të përgatitura për sonte. Kosova dhe SHBA duhet të jenë bashkë në luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm. Kështu u thanë në konferencën angazhimi shoqërisë civile kundër ekstremizmit të dhunshëm. Në konferencën nënvizua se familja, shoqëria dhe prisit fetar janë ata që kanë rolin kryesor për luftimin e ekstremizmit fetar. Angazhimi shoqërisë civile kundër ekstremizmit të dhënshëm është i domosdoshëm nëse kërkohet të parandalohet një akt terrorist. Kështu u tha në konferencën organizuar nga Qendra Kërkimore për Politikat e Sigurisë. Në këtë rast, ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Kosovë, Greg Delaui, ka theksuar se familja, shoqëria dhe prirësit fetar janë ata që kanë rolin kryesor për luftimin e ekstremizmit fetar. Ai tha se është krenar për partneritetin e fuqishëm në mes të Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës në luftën kundër ekstremizmit. Sa i përket çështjes së luftimit të ekstremizmit të dhënshëm, kemi nevoja thelbësore për të zhvilluar mënyra të përshtatshme dhe efektive për ta luftuar terrorizmin. Ambasada amerikane ka mbështetur fuqimisht institucionet kosovare në luftimin e ekstremizmit të dhënshëm. Tani është thelbësore që prisit fetar t'i marrin frerët në duar dhe t'i zbatojnë politikat qeveritare për luftimin e ekstremizmit të dhënshëm. Ministri i Brendshëm Skënder Hyseni ka deklaruar se komuniteti fetar dhe shoqëria civile duhet të punojnë në parandalimin e ekstremizmit të dhënshëm. Sipas tij, policia e Kosovës ndonë se një institucion shumë korrekt s'mund ta bëjë e vetë me këtë luftë. Fenomeni radikalizmit në shoqërinë tonë, fenomeni i ekstremizmit të dhunshëm që zakonisht përfundon në akte dhune deri në terrorizëm, nuk mund të luftohen vetëm me masa represive, përkatësisht vetëm nga institucionet e zbatimit ligjit. E ministra e drejtësisë Dhurata Hoxha ndau të njëjtin mendim, duke thënë se luftimi i ekstremizmit dhe fuqizimi i sundimit të ligjit është rruga jonë përpara. Luftimi i ekstremizmit të dhënshëm dhe fuqizimi i sundimit të ligjit është edhe rruga jonë përpara. Rruga jonë për fuqizimin e shtetit ligjor, zhvillimin ekonomik të vendit dhe rruga jonë për të krijuar një të ardhme për brezat e rinj. Të fundi, shoqëria në përgjithësi përballafaqohet me fenomenin e ekstremizmit të dhunshëm dhe konsideroj se një ndër hapat e parë për të luftuar këtë fenomen është që ta njohim dhe ta pranojmë si problem prezent në shoqërinë tonë. Për luftimin e ekstremizmit të dhunshëm foli edhe ministri i Arsimit Arsim Bajrami, i cili vlerësoi se puna që po bëhet në parandalimin e saj është në rritje, ani pse rezultatet nuk janë të dukshme. Rruga më e mirë për luftimin e ekstremizmit, radikalizmit, padyshim që është edukimi i mirë. Pra, instrumenti më i fuqishëm është prevenimi i këtyre dukurive negative përmes një sistemi të edukimit cilësor, përmes nivelimit të përgjithshëm shoqëror dhe këtu rolin kryesor duhet ta luajë shkolla, duhet ta luajnë mësimdhënësit, komuniteti prindërve dhe nxënësve që fëmijët tanë në mos të hershme t'i vetësojmë për rreziqet që sjellin këto dukuri negative. Sipas analizave të fundit nga luftimet në Siri dhe Irak, u mbështetën drejt për drejt mbi 195 kosovarë. Prej tyre 93 ishin kthyer në Kosovë dhe 62 ishin duke u hetuar. Shumica prej të cilëve edhe janë arrestuar muaj më parë, pas një periudhe të hetimit paraprak rreth aktivitetit të tyre të dyshimt. Komiteti për punë të jashtme i Parlamentit vazhdon të insistojë që Kosova të përmbush kriteret për të fituar liberalizimin e vizave me zonën Schengen. Gjatë ditës së sotme u miratua raporti në të cilin i kërkohet Kosovës ta ratifikojë marrëveshjen e shënimit të vijës kufitare me Malin e Zi. Gjithashtu anëtarët e Parlamentit Evropian kanë shprehur shqetësim për polarizimin e vazhdueshëm ekstrem të ambientit politik.
Komiteti për punë të jashtme i Parlamentit Evropian sot e ka miratuar një rezolutë për Kosovën, në të cilën u bë thirrje të gjitha partive politike që të vazhdojnë të punojnë për Kosovën në mënyrë konstruktive dhe në frymë evropiane, pasi kanë mbetur pak hapa në rrugën për liberalizimin e vizave. Kjo rezolutë u miratua me 40 vota për, 12 kundër dhe 5 abstenime. Ndërkaq, raportuesja e Parlamentit Evropian për Kosovën Ulrike Lunacek tha se votimi i sotëm përsëri dërgon mesazh të fuqishëm se e ardhmja e Kosovës së pavarur qëndron në Bashkimin Evropian. Më tuti, ajo tha se dy standardet e mbetura duhet dhe mund të plotësohen së shpejti nga Kosova, ratifikimi i marrëveshjes së demarkacionit kufirit me Malnezi dhe arritja e dënimeve për korrupsion dhe krim të organizuar të nivelit të lartë, theksohet në faqen e internetit të Parlamentit Evropian. Gjithashtu, anëtarët e Parlamentit Evropian kanë shprehur shqetësim për polarizimin të vazhdueshëm ekstrem të ambientit politik dhe kanë shfaqur keqardhje për ritmin e ngadalshëm të përpjekjeve në Kosovë për ndërtimin e një kapaciteti adekuat dhe efikas administrativ. Po ashtu, ata kanë dënuar shkatrimin e dhunshëm të këtyre përpjekjeve në pjesën e parë të vitit 2016 në Kosovë. Antarët e parlamentit, duke pasur parasysh faktin se 5 vende antare të Bashkimit Evropian ende nuk e kanë njohur Kosovën, kanë thënë se nëse të gjitha shtetet antare të BE-s do ta bënin këtë, kjo do të arriste kredibilitetin e BE-s në politikën e jashtme dhe do të ndihmonte në normalizimin e raporteve ndërmjet Kosovës e Serbisë. Pritet që për këtë rezolut Parlamenti Evropian në përbërje të plotë do ta votojë në sesionin e muajit prill. Nga ana tjetër, kryeministri i Kosovës Isa Mustafa vazhdon ta mbajë peng marrëveshjen e demarkacionit me Malnezi, duke mos e dërguar në kuvent. Arsyeja e kryeministrit është se nuk janë votat e mjaftueshme për ratifikim. Ndërkaq, një numër deputetësh të partisë së kryeministrit vazhdimisht e kanë kundërshtuar marrëveshjen aktuale të demarkacionit me Malnezi. Kryetari i Partisë Drejtësisë Ferid Agani ka përshëndetur vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që njohu atë si kryetar legjitim dhe është shprehur për Tribuna Channel se nuk do të marrë iniciativë për t'i dëbuar antarët që shkarkuan nga ky post. Ndërkaq ai ka dërguar mesazh deputetës Labinotë Demi Murtezi që ta votoi demarkacionin. Vetëm pas 5 muajsh, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka kthyer përgjigje të pakënaqurve të Partisë së Drejtësisë, të cilët në një kuvent zgjedhor kishin shkarkuar kryetarin Ferid Agani dhe zgjodhur si kryetar të ri Sulejman Çerkezin. KQZ ka njohur si kryetar Ferid Aganin, por ja ka anulluar këtij të fundit disa vendime në lidhje me disa shkarkime në strukturat e partisë, duke e përballur përsëri me grupin e të pakënaqurve. Agani është shprehur për Tribuna Channel se e ka mirëpritur këtë vendim që sipas tij është i vonuar, por ai ka treguar mëshirë për anëtarët që shkarkuan, duke thënë se nuk do të marrë iniciativë për t'i dëbuar nga partia. Kryetari i PD-s ka bërë të ditur se do t'i ftojë ditën e premte të gjithë kryesinë në një takim. Ne do të konvokojmë këtë mbledhje, pra do të thrasë këtë mbledhje dhe në të do të ftohen të gjithë antarët, edhe ata të cilët kanë qenë pjesë e kësaj përpjekje jo statutore dhe jo ligjore, në mënyrë që së bashku ta diskutojmë situatën. Ndërkaq Agani e ka mbrojtur deputeten e vetme në kuvendin e Kosovës Labinotë Demi Murtezi, duke thënë se kjo e fundit ka qenë besnike ndaj tij dhe nuk ka qenë e pranishme në kuvendin zgjedhor që u mbajt nga grupi i të pakënaqurve. Por marrveshja e demarkacionit me Malnezi duket se do të përplas Aganin me deputeten Murtezi. Sipas mediave, deputetja e PD-s është shprehur kundër miratimit të marrveshjes së demarkacionit, por Agani ka mendim tjetër në lidhje me këtë çështje. Sipas tij, marrveshja e demarkacionit duhet të miratohet në kuvendin e Kosovës. Mendoj se partia ka një qëndrim shumë të qartë politik se çështja e demarkacionit dhe raporti i qeverisë, propozimi i projekt ligjit për ratifikimin e demarkacionit me Malin e Zi duhet të hidhet në votim në Kuvend Kosovës dhe duhet të votohet. Mendojmë se kjo është interes i Kosovës, është interes i popullit të Kosovës, qytetarëve të vendit. Ai thotë se deputetja ka të drejtë të ketë mendimin e saj personal, por është e rëndësishme që të marrë vendim në pajtim me organin më të lartë të Partisë së Drejtësisë. Unë uroj që ajo të merr vendimin si do të jetë në pajtim me vendimin e organit më të lartë të Partisë së Drejtësisë. Por gjithmonë do të kemi mirë kuptim edhe për atë që për argumentet që shtrohen si të kundërta në këtë situatë, por thashë edhe një herë, vlerësimi i përfundimtar pastaj do të mbet mbi organet e partisë për të vlerësuar. Mandati i Ferid Aganit si kryetari i PD-s do të vazhdojë deri në vitin 2019. Ndërkaq kryetari që u zgjodh nga grupi i të pakënaqurve Sulejman Çerkezi është shprehur për mediat se nuk do të heqë dorë nga përpjekjet e tyre me një përgjigje të KQZ-s. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa është shprehur se prioriteti i qeverisë së Kosovës mbetet zhvillimi ekonomik dhe tërheqja investitorëve të huaj. Këto komente i pari i qeverisë i bëri në konferencën Dialogu për Investime, ku ndër të tjera u tha se ky vit do të jetë viti i Kosovës së re.
Këshilli Investitorëve Evropian në Bashkëpunim me Qeverinë e Kosovës dhe Zyrën e Bashkimit Evropian organizuan konferencën Dialogu për Investime, në të cilën u diskutua rreth zhvillimeve të arritura dhe sfidave në ekonomi, telekomunikacion, industri si dhe në tregti. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, tha se zhvillimi ekonomik mbetet prioritet i qeverisë së Kosovës, dhe se këtë e dëshmojnë politikat e favorshme të cilat ranguan Kosovën në vendin e 64 për të bërit biznes. Dhe para pak kohën në forumin botëror të investitorëve, qeveria e Republikës Kosovës e ka fituar qmimin qeveria më mirë në Evropë në mendorë për mbështetjen e ndërmarrësisë, si dhe kemi pashtu vlerësimin e Fondacion Heritage, i cili ka renditur Kosovën në vendin e 46 në botë për sa i përket lirime ekonomike. Në këtë konferencë është konstatuar se tërheqja e investimeve të huaja si dhe përmirësimi e ambientit të biznesit janë objektivat kryesore të kësaj qeverisje. Ndërsa përfaqësuesja e BE-s Natalia Apostolova ka deklaruar se kjo konferencë është vlerë shtuar për dialogun e bizneseve. Po ashtu ajo thot se vetëm të bashkuar mund ta luftojmë korrupsionin. This event should not be seen as one of the events where korrupsionit dhe sundimi i ligjit duhet të jenë prioritet institucioneve kosovare. Kemi pasur investime të cilat janë shumë të rëndësishme për ata që do të vinë këtu. Duhet të jemi së bashku për trajtim të barabartë në sundimin e ligjit, luftimin e korrupsionit dhe ekonomisë. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Bleran Stavilevsi tha se ky do të jetë viti Kosovës së re. Sipas tij, java e ardhshme do të shënojë finalizimin e marrëveshjeve me investitorët. Pra viti 2017 do të jetë viti i Kosovës së re, termocentralit të shumë portfolio Kosova re, për cilin ne tashmë që pothuajse një vit kemi zhvilluar negociata me investitorin amerikan. Në anën tjetër, paralelisht, kemi zhvilluar edhe shumë platforma dialoguese me partnerët në strategjik të këtij projekti. E Ministria e Tregtisë dhe Industrisë Hikmete Bajrami tha se Kosova ka pasur një progres edhe pse është ende një vend i ri. Është punu në eliminim byrokracisë, në zvoglimin ose eliminimin komplet të taksave për shërbimet që ne i ofrojmë. Kemi përmirësu dukshëm shërbimet në Agjencionin për Pronësi Industriale, që kemi marrë në 28.000 aplikacione të padresume, renditemi në vendin e 13 për regjistrim bizneset, na kemi fillu të regjistrimin online. Në këtë konferencë morën pjesë dhe ambasador të vendeve të ndryshme të Evropës, si dhe udhëhec të bizneseve më të mëdha evropiane që operojnë në Kosovë. Ministri i Financave Abdullah Hoti sot ka prezantuar para antarëve të Komisionit Parlamentar për Zhvillim Ekonomik një varg masash që parashihen të futen në pakon fiskale 2, me qëllim të krijimit të lehtësirave për bërje biznes. Hoti tha se lista iniciale ka qenë prej 7 masave, tash është rreth 20 masa të ndryshme. Pako fiskale 2 parashen 20 masat të ndryshme, me të cilat si pas Ministrit të Financave Abdullah Hoti, përmbyllet reforma sa i përket ligjeve, regulave që i përcaktojnë politikat fiskale. Por Hoti gjatë prezentimit të pakos fiskale 2 parantarve të Komisionit Parlamentar për Zhvillim Ekonomik, tha se kërkohet pëlqimi edhe i fondit monetar ndërkombëtar e më pastaj do të aprovohen në qeveri. Masa tjetër është vendosja po i quajmë këto banderollave në produktet e miellit që përdoren në Kosovë. Masa tjetër ka të bëjë me një akt nënligjor për evidentimin dhe pranimin e humbjeve nga prishja, nga avullimi apo humbja në pesh e derivateve dhe produkteve të tjera gjatë procesit të tjera. Ai po ashtu ka prezantuar edhe masat të tjera që parashihet të adoptohen në pakon fiskale 2, si që është rritja e transparencës në lëshimin e licencave të gjitha llojeve, transport, mineral dhe sektor të ndryshëm, pastaj vazhdimi i fiskalizimit duke vendosur arka fiskale dhe duke i lidhur ato online me ATK-n. Trajtimi i akcizës në pije të gazuara dhe jo gazuara, unë padisht biznesa që operojnë në sektor paguajnë 4-5 cent për litër të pije të tjera, që nuk janë natyralë, pra që në të kazurë. Është kërkesë të tyre që ullet ose të keqet kërës nësisë, ne ju duke dërë analizë në departamentit politika dhe ekonomike për gjithorë që
që ka heqja së aksizit, por edhe çfarë efekti do ketë në fakt në çarkullimin e këtyre bizneseve në rritjen e mbushurisë së tregut vendore dhe eksportin e këtyre. Muhamet Mustafa, kryetari Komisionit Parlamentar për Zhvillim Ekonomik, ta se janë të kënaqur që pakuja e re fiskale pakone ka arritë të ndikoj edhe tek bizneset. Si kuvend dhe si qeveri du të kujdes e të baronën tjetër edhe për stabilitetin bugjetor. Por mendoj se në këto masa po provohet që në bizneset, në pakone, sa dhe ju në rikur, bi 40 milion kanë vetë të bizneset. Në pakone, 47 milion, do me thonë vitin e kalun, kanë vetë të bizneset për investime edhe për qëndrueshmëri dhe zhvillim të bizneseve si rezultati pakus fiskale në. Por Enver Hoti, antari Komisionit për Zhvillim Ekonomik nga Nisma, ka kritikuar qeverin për ndryshimet fiskale, duke thënë se rritja të vëshës në 18% vetëm sa ka vështirësuar punën e bizneseve. Ndryshe qysh prej vitit të kaluar, Ministri Hoti ka zhvilluar takime dhe ka marrë propozime nga komuniteti bizneseve për të plotësuar pakon fiskale, që ka hyrë në fuqi si ligj në shtator të vitit 2015. Këto ndryshime të reja parashien të hyrë në fuqi gjatë këti viti. Qendra për përkujdesje të nënës dhe fëmijës Donacioni Huaj tashmë është mbyllur nga Komuna Prishtinës. Sot kjo qendër është vënë në shiritin ndaluës për punonjësit dhe fëmijët të kësaj qendre. Drejtoresha e qendrës Flora Brovina për televizionin është deklaruar se komuna këtë po e bën pa asnjë shkrez zyrtare, a vendim se kjo qendër duhet të mbyllet, derisa shprehet se mali i saj në këtë qendër po merret pa lejen e saj. Ndërko, kryetari Shpend Ameti ka deklaruar se kontrata i ka skaduar moti, që jemi munduar të bëjmë zgjidhje, por për momentin nuk kemi pas rrugë tjetër. Këta fëmijë me lot në sy po shohin traktorët teksa mbushen me mjetet të qendrës që deri sot kanë ngrënë lozur e edukuar. E kanë të vështirë të pranojnë se qendra e tyre po mbyllet. Qendra për kujdes ndaj nënës dhe fëmijës tashmë zhvën në rrethojat e shiritit ndaluës për punonjësit e kësaj qendre rehabilituese për nënat dhe fëmijët që kanë ardhur çdo ditë në këtë qendër. Deri sot, heqja e kësaj qendre Flora Brovina është deklaruar se nuk ka pranuar asnjë shkresë zyrtare nga komuna. Pse malli i kësaj qendre po konfiskohet dhe pse zhvert ky shirit, nga komuna nuk janë deklaruar në lidhje me këtë çështje. Nën shiritin ndaluës sot në mëngjes fëmijët e nënat e ndrimit të paradites janë kthyer, ndërsa ato të pasdites kanë mbetur në obor. Inspeksioni komunës së Prishtinës ka vënë shiritin ndaluës për punonjësit e kësaj qendre, ndërsa mjetet që gjenden brenda që janë donacioni huaj për fëmijët e nënat të kategorisë që kjo qendër ofron për kujdesje, janë marrë nga komuna. E për këtë drejtoresha e kësaj qendre rehabilituese për fëmijën dhe nënën thotë se pa asnjë shkresë zyrtare a vendim nga prokuroria, kanë vendosur shirit ndaluës dhe po ngarkohen traktorët me mall të saj. Po pritshim përgjigjen nga kjo gjykatë dhe marrjen e masave që jo vetëm të mos na konfiskohet malli për të cilin përgjigjem unë si udhëheqëse e qendrës, por natyrisht të na kthehet malli i konfiskuar dhe të vazhdojmë procedurën mandejt civile, sepse konfiskuesit e mallit asnjë dokument nuk na kanë lëshuar se çka kanë konfiskuar dhe ku i kanë çu mallin. Ne s'kemi asnjë letër. Brovina ka sqaruar se malli që është marrë nga komuna është donacion i huaj dhe se ato e ka planifikuar bashkë me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale të shpërndajë në vendet me nevojë. Inspekcioni thot ne s'kemi fajnë, veç kemi urdhën, ne nuk e dim çka po ndodh. Kemi urdhën këtë ta bëjmë. Unë se kuptoj këto urdhna nga kush dhe qysh, seriozisht nuk po i kuptoj dhe po apeloj që këtu duhet të ishin njerëzit kompetent që ta mbrojnë jo qendrën, për të na japim informacione juridike çka po ndodh. Në anën tjetër, kryetari i komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, ka deklaruar se këtë qendër e kanë pasur në shfrytëzim tash e 10 vjet dhe se ka skaduar kontrata. Kësaj qendri ka skaduar kontrata. Kuvendi i Kosovës e ka votuar ligjin në vitin 2013, ku ka votuar edhe Flora, që nuk na lejon me dhënë prona në shfrytëzim pa konkurrencë. Ne po bëjmë qerdhe një pjesë. Ne do të strohojmë edhe gratë dhe fëmijët, që vinë aty ka 2-3 orë dhe do të bëjmë diçka në të mirë të komunitetit. Por mundësi me vazhdu shfrytëzim nuk kemi, tash Flora po mundohet me politizu, por s'ka lidhje kjo punë. Edhe punonjësit e kësaj qendre që kanë rritur këta fëmijë janë shprehur të shqetësuar për këtë gjendje, por nuk kanë pranuar të flasin para kamerës për shkak të ndjeshmërisë së temës dhe personalitetit të tyre.
E rastet sociale në Kosovë ende vazhdojnë të jenë sfidë për institucionet e Kosovës. Rifa Diet Sanoli mbieton me asistencë sociale në vlerë prej 35 euro së bashku me vajzën e saj. Kjo vleri pamundëson blerjen e gjërave elementare. Komuna Prishtinës thotë se rasti i saj është në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, nga cila vizitohet kohë pas kohë. Kjo është shtëpia e Rifadijet Sanollit. Rifadijet Sanolli mbeti e vetme me vajzën e saj 13 vjeçare pas vdekjes së bashkëshortit. Ajo ishte e lodhur dhe e mërzitur nga pamundësia për një jetë më të mirë. E vetmja mundësi financiare si pasaj është ndihma që merren nga të afërmit, si dhe sociali në vlerë prej 35 euro, por si pasaj këto janë të pamjaftueshme për të mbuluar shpenzimet e kësaj familje. Në social e morëm edhe më në kishia. Sa por e merë social? Se merë 35. 35? Pa. Kushtet e vështira të kësaj familje si dhe asistenca sociale që ajo merë, pa mundësojnë edhe blerjën e gjërave elementare për mbijetes. Që të milën e kam. Kushtë ka e këta milën? Për shumë dhe ndima. Në ka dhonë. Tjetër që aki? Ku gjë thot, të ki mod gjë thot, a e thot, kam zitin aty. Tjetër? Dhe të ku gjënë s'kam. Kësajde? Kësa që e vesh dastik, e dastik të kam qëtë, edhe të dastik, këm pira më kam mik, këm pira të. Zyrtarët e komunës së Prishtinës në lidhje me këtë çështje kanë thënë se familja në fjalë është evidentuar në qendrën për punë sociale, me që rast me ndihmë sociale thuajse që nga pas lufta. Kohë pas kohë, kjo familje vizitohet nga punëtorët social. Nga kjo familje nuk kemi evidentuar kërkesat të tjera si që mund të jenë për subvencionet të një hershme. Rastet të tila vazhdojnë të mbesin çështje sfiduse për institucionet e Republikës së Kosovës. Ndërojmë temë të informacionit. Kosova dhe Egjipti sa më shpejt duhet të marrin vendim për krijimin e ambasadave. Kështu tha sot në takimin që ka pasur nën kryetari i kuvendit Javid Haliti me përfaqësues të Egjiptit. Në këtë takim është diskutuar edhe për marrëdhëniet mes dy parlamenteve. Nën kryetari i kuvendit të Kosovës, Javid Haliti, ka pritur në takim deputetin e parlamentit të Egjiptit, Mohamed El Orabi dhe Ahmed El Moslami, ish këshiltari presidentit Adli Mesur. Me delegacionin nga Egjipti është diskutuar për marrëdhëniet mes dy parlamenteve. Me këtë rast, Haliti deklaroi se fokusi i takimit ka qenë për vendimin e shpejt që duhet ta marrin dy vendet për krijimin e ambasadave. Biseduam për marrëdhëniet në mes të dy parlamenteve tona, për marrëdhëniet në mes të qytetarëve të Kosovës dhe në mes të dy vendeve tona. Ashtu siç biseduam edhe për vendimin e më shpejt që duhet ta marrin të dyja palët, sa i përket çështjes së hapjes së ambasadave në të dy vendet përkatëse. Marrëdhëniet me Egjiptin janë historike të mira, historikisht të mira në mes të dy kombeve tona. Dhe në këtë mënyrë duhet të vazhdojnë të jenë të mira. Nga Egjipti kemi që pa mësoj, sepse nga Egjipti ka pas që pa të mësoj dhe që pa të mërë edhe një zinjë në përgjësi. Kurse deputeti parlamentit të Egjiptit, Mohamed El Orabi, tha se përmes takimit të djeshëm me presidentin e vendit Hashim Thaçi, janë konfirmuar edhe njëherë lidhjet e forta mes dy vendeve. Dje kemi pasur rastin të atakojmë shkëlqinë e tij, u kemi pasur një diskutim mjaft të frytshëm, dhe kemi konfirmuar lidhjen e fort mes dy shteteve dhe historinë e përbashkët e cila i lidh dy kombet. Jemi të vendosur për të zgjeruar marrëdhënien tonë. Ne jemi nisur në drejtim të formave të reja ekonomike dhe populli i Egjiptit është i vendosur ta paguajë çmimin në mënyrë që shteti i tyre të ketë stabilitet dhe prosperitet. Në këtë takim u tha se marrëdhëniet me Egjiptin do e mundësojnë edhe zhvillimin e turizmit dhe kulturës të dyja vendeve. Është hapur për herë të parë në Kosovë panairi vullnetarve.
me qëllim të promovimit të vullnetarizmit dhe qytetarisë aktive në Kosovë. Ky panajer është organizuar nga Instituti për Demokraci dhe Zhvillim dhe është mbështetur nga ambasada britanike në Kosovë. Është hapur për herë të parë në Kosovë panajiri vullnetarve. Ky panajer është organizuar nga Instituti për Demokraci dhe Zhvillim në kuadër të projektit promovimi vullnetarizmit dhe qytetarisë aktive në Kosovë. Rreth 40 organizata ishin të pranishme në këtë panajer, i cili është hapur sot në ambientet e teatrit Oda. Valza Zogjani, njëra nga organizatorët e këtij panajiri, theksoi se ky panajer është i pari një lloji të tillë në Kosovë. Qëllimi i këtij panajiri është promovimi i vullnetarizmit, mundësive për punë vullnetare. Kemi rreth 40 organizata, të cilat potencialisht do të bëjnë rekrutimin e vullnetarëve të ri, duke ju treguar ose duke shpalosur fushë veprimtarinë tyre atë se çka kanë bërë deri më tani. Organizatat të cilat ishin të pranishme në këtë panajer, kishin për qëllim të rrisin interesimin për punë vullnetare. Këto organizata kishin ardhur nga vende të ndryshme të Kosovës për të promovuar punën e tyre. Dhe sipas tyre, ky panajer është një mundësi e mirë për ta, sepse ju ndihmon në promovimin e punës dhe njëkohësisht në mbledhjen e vullnetarëve nga qytete të ndryshme. Resul Gashi, përfaqësues i organizatës Center for Education nga qyteti Shtimës, dhe Alma Gashi nga organizata IPEDU, tha se ky panajer ju mundëson në shfaqjen e punëve që i bëjnë këto organizata. Është shumë e vërtetë që puna e vullnetarëve asnjëherë nuk ka çmim dhe nuk mund të paguhet. Për neve është një mundësi e mirë të promovohemi si organizatë dhe të shpërndojmë një uri që kemi fituar nga eksperienca tona. E disa prej tyre thanë se ky lloj panajiri ju ndihmon atyre që të përhapen edhe në vendet e tjera të Kosovës. Të gjithë të interesuarit kanë mundur të antarsohen vetëm me një plotësim të formularit, me disa nga të dhëna që organizatorët i kërkonin nga ta. Organizatorët thanë se vullnetarizmi është i shprehur në Kosovë, por që ka mungesë organizimi të këtyre panajireve. Ky panajer ka zgjatur nga ora 11 deri në orën 16 dhe i cili është mbështetur nga ambasada britanike në Kosovë. Në vazhdim një njohim me lajmet të ndërkombëtare të përfshira në blok. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka thënë se beson që ish presidenti Barack Obama qëndron pas disa protestave të organizuara kundër republikanëve në mbar vendin. Gjatë një interviste televizive, Trump është përgjigjur në pyetjen lidhur me protesta duke thënë se besoi se presidenti Obama është prapa sepse njerëzit e tij sigurisht janë prapa protestave, ka thënë presidenti Trump. Gjatë intervistës, presidenti ka mohuar se në shtëpinë e bardhash në zhvillim e sipër, procesi rrjedhjes pas raporteve se sekretari për media, Sean Spicer, i ka kontrolluar telefonat e stafit të shtëpisë e bardh për dyshime për rrjedhje. Trump, duke folur për Fox News, ka shtuar se beson që besnikët e Obamës qëndrojnë pas këtyre rrjedhjeve të shtëpisë së bardh. Gjithashtu e kuptoj se kjo është politike, në kuptimin që ai po qëndron prapa gjërave. Kjo është politik, kjo gjë me gjas do të vazhdoj, ka shtuar Trump. Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara pritet të votoj për përpjekjen e fuqive perëndimore për sanksionin ndaj qeverisë siriane për sulmet me gaz toksik gjatë luftës civile, pavarësisht paralajmërimit të Rusisë se do të përdor veton. Në KBE do të ballafaqohet sot aleati Sirisë, Rusia me Shtetet e Bashkuara dhe aleatet e saj evropian. Ky zhvillim vjen pas bisedimeve të paqes të udhëhequr nga KBE ndërmjet paleve të Sirisë në Gjenevë, të cilat filluan javën e kaluar. Rusia ka përdorur veton për 6 rezolutat për Sirinë që presja konflikti ka nisur me 2019. Britania dhe Franca fillimisht ofruan një draft rezolut në dhjetor si përgjigje për rezultatet e dana nga një hetim e OKB-s, ku gjetën dëshmi se gjatë tri sulmeve në Siri është përdorur gazi klorin. Siria ka mohuar se ka përdorur armë kimike dhe Rusia ka thënë se gjatë hetimit e OKB-s nuk është gjetur asnjë provë cila do të ishte mjaftueshme që Këshilli i Sigurimit të ndërmerrte masa. Javën e kaluar, zëvendës ambasadori rus në OKB, Vladimir Sankov, u ka thënë gazetarve se Moska do të përdor veton për këtë rezolut. Shikues të ndëruar, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webpaqen gazetatribuna.com. Bashkë shihemi në edicionin e natës Kontakt. Mirëmbetje.